Nisja këtu. Je, David e Kedeza. Kedeza kryesorit. Kedeza, çfarë mendimi ke për kryen e kuqtë të Kukësit? Shumë bukur. Ngjyrën se ko pa hala, po dashur dashur. Gjëmë, si duket situata ti? Situata është shumë mirë, shumë të organizuar çuna. Perfekt. Super. Sa të hëzë, në formë? Jemi shumë, shumë mirë. Unë tash si duket toj? Jemi mbledh, Situata ke krye kuq në Kukës? jemi knash, jemi të bë muhabet me shoqni të mirë, me njerëz të mirë. Ti? Ma, je, ma mirë prishet. Respekt i pa shumë për kuzhinierët. Diti shumë për qëtë burë, i vjen me punes. Unë jem ta shiju aq shumë, sa edhe makaronat jem t'i ofrëm të zere. Po mirë. Pa krem, pa krem. Super. Pa buzi si. Respekti më i madh shumë për kuzhinierat edhe për kret grupin. Bravo, bravo. A, në një gjë tjetër, makaronat i pasan bo shumë të mira, po mungo ka pula. Pullë ka një këmra. Son, e son që menimi ke ti? Dhe toksero bu. Lumshin, o lumshin për organizimin. Respekte për gjithë. Sa bashi si duket situata? Ka nëna maraka të kre, po s'më kre. Televizor, ama. Je kënaqur për çdo gjë? Respekta. Po e di. Çfarë mendon ti për këtë të mbledhjen tonë në në krejt kush kush? Okej, Si pa atë parë si ka, si duket? shumë bukur. Më pëlqen shumë. Pëlqen, atë vish vitin tjetër? Po më thirre. Okej. Me pa tjetër. Respekte. Hapni kaleshi. Po të një të llafin ja. Mu më lem pa hongër, më pjata më unoj është është e saj se helmohem mësën. Ku ishte problemi i organizimit që? A problemi se s'ka ujë grohë të lejnë. Ta grohë. Albert Leshi. Atë këtu kuzhinja ti. Atë para që të bëjmë një video. Si duket situata në Ribuçi? Edhe shërim pak kushtet. Ku ke grupin? Është shumë mirë. E ke bo. E, ka për të gjë nuk E bo, që çdo kusht ket, ma unë kemë I më qaj unë thmajnë ka. Je më i miri, mishi i organizimit. Do të lash të dy pjata. Ne pjatat njerëz se Po s'kemi grënë bukur në Fatmirin. Okej, hani pak më mbrapa. Kryet zoti je më i miri.